Aplikoj si pas procedurave zyrtare për të votuar me post. Por, Laura Forster, mërgjimtare Kosovarë në Port Smooth të Anglis, pranoj një email të përdojshiruar prej një platforme të ndarë nga Komisioni Qëndrori Zgjedjeve. Organizata jo qeveritare du me votu, i kërkoj asaj para për të amuncuar projektin që kushton bëj 20.000 franga zvisrane. Kjo platform që ofron asistencë për procedurat e votimit nga jeshtë Kosovës, po dëshohët se mund t'i ketë marë emailat e aplikuzve ilegalisht nga KCZ un tu i besu një organi shtetnor në Kosovë, e i kam dërgu të danë në atemija personale, për ndryshe um, është krem nëse veç dikush i merë danë në atemija dhe kërkeq për dërorën. Nga këtë që zonë nuk thujen për të djela, nëse të danët e aplikuazve nga mërgata, kanë mundur të këndal jashtë institucionit, veç se thanë se platforma në fjallë është e pautorizuar nga ta. Mërgjimtarja Forster e të reshetë të parësuesh kërkesën për ndim financiare. Jo, asese nuk kanë drejt uh, me kërku, pare ose shuma për e, një votim që duhet shteti me e mbajt. Nga du me votu thanë se i përdorin vetëm të dhanat e personave të registruar dhe se nuk pranuar as një ankes për shkelje të të dhanave personale. Kurse ndihmën financiare e kërkojnë me arsuetimin se janë shpenzuar për ndërtimin e web faqës, pagesën e programerve dhe shërbimet tjera. Ndërko, aplikacioni lansuar nga ta në të silën thua se janë regjistruar 25.000 mërgjimtar, është në shënjestër të policisë kosovare e cila para 10 ditë është ka njësur jetimet.